E paguajti hotelin sa qimet e kokës, vajza shokohet ku shep poshtë në dysheme. Çfarë do të prisnit nëse do të paguani një hotel për 226 dollar natën? Sigurisht, kushte perfekte. Mirë po Hailey Johnson, një make-up artiste e cila kishte shkuar me pushime në Kaliforni me të dashurin, është shokuar teksa kishte shkuar në banjo për të bërë një dush në vask. Hailey ishte zhytur në vask kur vuri rese në dysheme kishte krimba të bardhë gjithandej dhe alarmuar njoftoi të dashurin e saj. Çifti u vesh dhe dole nga dhoma për t'u ankuar dhe për të marrë një dhomë tjetër ose rimbursimin. Por gjithçka u refuzua nga menaxheri i hotelit dhe më pas Hailey thirri policin duke mos ditur se ku ta ankohej. Pasardhja e policisë nuk e bindi dot hotelin që të jepte një dëmshpërblim për çiftin, por fuqia e Twitterit e bëri këtë, pasi Hailey postoi foto në rrjetin social dhe kërkoi mendimin e fansave. Pasi mira përdorues të rrjeteve sociale janë sulur hotelit me komente negative në emër të Hailey-t, hoteli kërkoi falje dhe ka pranuar të jap një dëmshpërblim çiftit. Mos harroni të bëni subscribe në kanalin tonë në YouTube, Jeto Shëndetshëm.